gjithë komunitetit sportiv. Ndërsa në këtë vikend janë zhvilluar edhe ndeshjet e Superligës së Kosovës në futboll, kurse pati shumë kontestime në vendimet e gjyqtarëve, ndërsa Llapi është ekipi lider në tabelën e Superligës. E në anën tjetër, moment historik është konsideruar marrëveshja mes Federatës Shqiptare të Futbollit dhe Federatës Italiane të Futbollit. Dhe për çka bëhet fjalë, ta diskutojmë sigurisht sonte me të ftuarin tan në lidhje të drejtë për drejtë, sigurisht do diskutojmë edhe temat e tjera me këta të ftuar. Sonde me neve është Arben Zeqiri, i përrahesh me jun, analist i futbollit. Ben, mirë se erdhe. Ardian Lumica, analist i futbollit, i përrahesh, mirë se erdhe. Taulant Dajako, analist i futbollit, ish futbollist, mirë se erdhe Taulant. Atësit jemi bashkë. Petrit Hadri, ekspert i referimit, Petrit, mirë se erdhe. Me neve do tjetë pas pak edhe Fation Kodra, është drejtor për marrëdhënie me publikun nga Federata Shqiptare e Futbollit. Për ndryshe, do të fillojmë me lajmin për vdekjen e profesoreshës së nderuar Shqipe Bajçinca Brestovci. Lumnica, se kujton Shqipen? Shqipja, vazhdojmë. Është e kuptueshme të kesh emocione, ne personalisht e njoh dhe më erdhi shumë keq kur e dëgjova këtë lajm. Kemi pas kënaqësinë ta kemi në studio dhe të bashkëbisedojmë me profesoreshën shqipe. Beni, e kuptoj që e keni përjetuar vështirë, si e kujtoni profesoreshën shqipe? Nuk ka qenë vetëm profesoresha jonë, ka qenë profesoresh e veçantë. Për nga gjinia është fjala sepse ka qenë ndërt parat femër. Ka qenë profesoresha jonë dhe shoqja jonë. Ajo ura lidhsen ndërmjet nesh dhe profesorve që kanë majt shumë distancën me neve, gjithmonë na ka përkra, neve sportezve, na ka mbështet në synimet tona, duke tentu me bo matë miren për neve gjithmonë, duke na sugjeru gjithmonë që t'jemi njerëz të mirë. Kur nuk e haroj këtë këshillën e saj, bëhoni njerëz të mirë dhe tentoni me mri maksimumin në sport. Na ka mbështet fuqishëm, nuk po mundem me gjithë fjalë, definitivisht jam mërzit shumë sot, sepse nuk ka qenë vetëm profesoresha jonë. Një sportiste e madhe, punëtore, pa diskutim, po ka qenë një mike shumë e mirë, një shoqe shumë e mirë. Kështu që kjo është humbja më e madhe, kur e humbet një shok të mirë, një shoqe të mirë, çfarë ka qenë mësuesja, vërtet është humbja e madhe për të gjithë, edhe ngushëllime të gjithëve, sepse ka qenë e të gjithë neve. Jo vetëm e familjes, e handbollit ose e fakultetit, po mbi 30 gjenerata kanë kaluar nëpër duart e saj, nga viti 96-7 para luftës ka qenë asistente. Në vitin e parë ka arrit me undalë si asistente të profesorin Ndjer Hysen Rakovica, pastaj kom pas 4 vite profesoresh fakultet, 2 vite në magistratur, 6 vite rresht, ka qenë edhe mentorja ime, kujdestarja ime, kom kryi provim në atletikës të kjo gjithashtu edhe skijimit. Kështu që kemi nda periudha shumë të lumtura së bashku edhe mbi gjitha kemi humbur një mikesh dë vërtet. Qka i pojton në një rast shumë ma specifik, është njoft për energjin, humorën e saj, luftëtare vërtet ka qenë? Kur së është dorzu, më kujtohet në skem, në të ditë e para rëzoheshem në ato shtigjet e fështirat Brezovicës, kjo ishte gjithmonë pranesh. Sa 7 bura, definitivisht. Gjinde e aqë, me aqë elekuencë, me aqë sportivitet, po mbi gjitha, ka qenë i shok i mirë. Kjo ka qenë sa 7 burë, kaq. S'po mundem e folë, sepse vërtet vaj po vlën nga brenda, po është një humbje e madhe për gjithë neve dhe. Sportistët si Shqipja, punëtorët, pedagogët si kjo, janë të veçanta, të ralla, nuk ka si kjo, edhe s'besoj që do të kemi. Profesoresha Shqipe, përveç profesionalizmit dhe madhështisë që ajo kishte për gjithçka që deri tash sa do pak Beni u mundua ta përmbledh, ka qenë shumë e harreshme, ka qenë shumë pozitive. Dhe besoj që kështu edhe do ta kujtoni, Lumnica. Po, Shqipja është sinonim i femra në sport. Ka bërë shumë për mi promovu, edhe rrjedhimisht i ka pas të virtyte që edhe Beni i tha. Do të të... Qka ka lënë pas? Ndërtira ka majtë dhe funksionet tjerë zakonçme në sportin kosovar edhe në komitetin olimpik edhe në federatën e handbollit edhe në fakultetin edukimit fizik dhe sportit dhe rrëdhëmisht ka qitë shumë gjenerata. Po të shihte kështu, po besoj do të qeshte me ty dhe do të përqeshte. E kuptoj emocionin vetë që Shqipja ka qenë kështu e jashtë zakonshme, shumë pozitive, edhe ka qenë e fort, ajo gjithmonë ka folë edhe së është ndalë, kështu që është momenti që të forcojme pak edhe të thejme atë që e meriton me thonë për të. Problemë. Së mundëm. E ke pasë raportin shumë mirë me të? Shumë mirë.
Ok, po të lami përshu edhe pak se kemi... besoj që ki me thonë diçka. Është vështirë me... nuk ja falë vetit, besoj nëse, fjallve, nëse Manuel, nuk thëmë diçka sonde. Eve Ljoti shpeshen e thotë atë që ndoshta gjuha nuk e ndjerë dot. Më kujtohet një rast, më falë. Pandemi është diagnostiku me smundjen edhe ka pas të angazhimet sajtë. Ka qenë shumë e fort me sa e kujtohet. Super e fort. Saj periude që është trajtu. Kure, dinim gjithë që smundjave që ka pushtu, prapë nuk dorëzoje, synon të projekte tjera në Komitetin Olimpik, nuk diskutohet në fakultet që ka qenë gjithmonë e qasëshme në raport me studentët dhe ka qenë dora djathë të studentëve, si prindi gjithë studentëve aty në fakultet. Ka mbaj studentët që shtu para duash. Besoni, atë shumë kujdes për ta, pa dalim gjinie. Edhe morë në telefon, tha mundë me logarit në ty diçka një projekt, ashtë tje din, deri në vdekje. Edhe fillum, po ndërkohë të rhaqë për arsyet shëndetit, edhe i qofti lidhë dhejo, definitivisht një humbje e malë që ka qenë është, vjeni... nuk kompenzohat. Ben, pikrisht ka qenë projekti i programit që Shqipe au kallëheq në kabinetin e Zotit Abidxhiku, e që në javët e fundit kemi punuar shumë. Qaj është se s'deshta me politizmë? Ju keni qaj është. Qaj është sepse kemi pas edhe diskutimin tonë dhe me Shqipe në takimin e fundin, dërë të tjera folim për perspektiven sportive që ka Kosovë, për potencialin që ka, por edhe për antivlerat që janë shumë në sport. Të ka qenë shumë kritike, edhe rrjedhimisht i ka gjyku shumë antivlerat në sport. E në takimin ton të fundit, disa jam herët e kem shikuar një 2-3 herë dhe storin e Emanuelit për vdekjen e Fadil Vokrit, që i ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë, edhe ndër të tjera ka pas qefë një apon jo. Kjera me javon, pa tjetër e mëriton. Një loja manetik që kemi me ja shunë vend, gjithë se tashë më gushtu edhe mu. Mirë. Ta marim edhe një mendimin e Olant. Ju kërkojnë dhjetë, sinqerisht, po në raportin të kemë pas, si ashtë zëvënshme, edhe për tej në zënës profesor, edhe është problem me gjithë fjallë. Sigurisht është një humbje madhe për Komitetin e Sportit, mirë po kur shef njerëzit që kanë bashkëpunu me të dhe gjithë gjenerata që kanë kalu në këtë procesin e jetës ku njeriu asë nuk e ka në dorë fatin e vetë kur vjen jetë, por asë kur iken nga toka, qëllimi asaj mund këtë jetu ma pak në numër vitesh, mirë po në volumin e jetës edhe veprave që i kalon, kom përshtypjen se është e pa rritshme në verzionin e vetë, sigurisht është një femër që rrugtimi sa i shërben edhe si motiv për komplet femrat e këti vendi që duhet tentojnë të arrisin, të bëjnë gjërat mira, se veprat e tyre jetojnë për tej jetës fizike të njeriut. Në këtë aspekt, besoj se Shqipja në ka lënë fizikisht, mirë po veprat edhe kontributi sa i shoqëror do të jetoj për herë në kujtimet matë mirat kësaj sigurisht komunitetit sportiv, po kom përshtypjen dhe kom bindjen dhe sigurin që atë energjine vetë që e ka pasë, më kom pasë atë pa fund njerë që e kanë kujtu edhe kjo të regon se sa shumë i ka jep këti vendi dhe shpresoj që këj vend të kujtoj gjithmonë me atë energjin edhe forcen sa do që vështërsi ka pasë njetën e vetë edhe këto loj kujtime që janë të paharume dhe të tilat në besin për herë. Emanuel, bashkëpunëtore e jashtë zakonshme, profesioniste e jashtë zakonshme edhe kalon një të kalume që femna duhet të marrin si mosta. Arbeni, ndër të tjera, thashtë o shtatë bura, po vërtet nga karakteri ka qenë tilë. Në bashkëpunimin tonë të fundit ka qenë ai programit për sport në kabinet në Zotë Abidxhiku, dhe ndër të tjera asoj u këtësu gjendja, shkoj në Austri për shërim, gjë që nejti kohë të gjatë, dhe me të pa e përfundu. Dhe Shqipja ka posë përvojt jashtë dakonshme në këto nivele, do të thëtë është në nivelin elitar të sportit kosovar, do të thëtë ka qenë shumë dimenzionale, si profesoresh, po si sportiste. Madje në sport nuk shquhet vetëm për një sport, ka qenë edhe karatiste, ka qenë handboliste, ka qenë atlete, dhe
ky shumë si person shumë dimensional ka qenë në jetën e përditshme. Do të thotë për te i njohurive për sportin, ka qenë jashtëzakonshme me bisedu për ekonominë, për politikën, për ndërmarrësinë në vend e tjerë e tjerë dhe kësoj e bën një person të kompletum dhe një person që është për te i masave të profesionit të vet. Kësoj ne kem pas fatin që kem pas profesoresh të Shqipja, po shumë profesor që kem kaluar në duart e tyre. Dhe çdo herë do ta kujtoj me kujtimet më të mira. Faleminderit Lumic, edhe një herë i shprehim ngushëllimet familjarëve dhe gjithë komunitetit sportiv. Dërkohë Petrite. Okej, Petrite. Nëse ke pas provoja sepse niku shumë gjatë. Kraj tjetër ja ka kushtuar sportit. Pa i këta kolegë të thanë dhe kjo është moment edhe imi ma i vështirë mas 4 viteve që më në këtë në emision, ka kryu edhe mu emocione, më rastin që ndra jetë Shqipja një ndër sportistët, dhe më thonë, të cekën edhe kolegë ka qenë shembull për të gjitha femrat dhe gjithë komunitetin sportiv, ngushëllime familjes, ngushëllime komitetit olimpik dhe handbollit dhe sportit në tërsi Kosovë. Faleminderit shumë. Sigurisht i bashkan gjithë me e përmendëm në si televizion Klan Kosova, si platformat Motion, si redaksi e sportit, si emision Sport Show. Unë personalisht gjithë familjes i shpreh ngushëllime për humbjen e profesoreshës tonë, shumë të dashur, plot energji dhe plot jetë, e cila do të kujtohet gjithmonë me veprën që ka lënë. Mirë, do të lidhem tani me Fation Kudrën, drejtorin për marrëdhënie me publikun nga Federata Shqiptare e Futbollit. Fation, faleminderit që jemi ne sonte. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Pse shuajtur historik momenti marrëveshjes mes Federatës Shqiptare të Futbollit dhe Federatës Italiane? Është shuajtur historik sepse do të thotë mirë të themi që sërish futbolli është lokomotiv për integrimin e Shqipërisë apo shqiptarëve në BE. Pra që nga sezoni edhe këtë herë pas kualifikimit në Europian, kualifikimit të dytë në Europian, futbolli arrin të bëjë hapë të nësishëm duke qenë në parë eroj, po themi, me atë që është një nga qëllimet kërësore të Shqipërisë, që më të hershme që është integrimin në BE. Ndërkohë, futbolli arriti që qoftë edhe në mjet bashkëpunimit në Federatën Italiane të Futbollit, të kemi të marrëveshje historike, pra duke futbolluar në sezonin e ri, të gjithë futbollistët që kanë një pasaportë shqiptare, futbollistët shqiptarë, do të jenë në një nivel, një kategori me futbollistët italianë edhe me futbollistët e BE-s. Pse është historike? Sepse faktikisht të kaluara ka qenë një barrierë goxha e madhe për gjithë futbollistët shqiptarë, jo vetëm në Itali, por edhe në vende të tjera, por po flasim për Italinë në këtë rast. Futbollistët që kanë pasur talent, kanë pasur po të themi mundësinë për të qenë në nivele më të larta, por për shkak se kanë qenë ekstrakomunitar, pra nuk janë quajtur si shtetas të BE-s, nuk kanë arritur dot të luajnë me klube dhe nuk kanë arritur dot të kenë një karrierë edhe më të mirë, pikërisht duke u penalizuar nga ky fakt, duke qenë se ka një numër caktuar shqiptarësh ekstrakomunitar për çdo klub. Dhe sigurisht shqiptarët hynin në këtë kategori. Tani tutje nuk do jetë më kjo barierë, duke filluar nga sezoni i ri, kështu që gjithë të rritë shqiptarë, gjithë ata që të futbolistët të talentuar, u hapet mundësia pra të luajnë me klubet italiane dhe të konsiderohen njësoj si gjithë futbolistët italianë apo të gjithë futbolistët e tjerë nga vendet e BE-s. Zoti Kodra, na përshkruaj pak rrugtimin deri te kjo marrëveshje. Si erdhi deri këtu, si u bë që kjo ide të futej në si pikë rendi të ditës në mbledhjen e komitetit ekzekutiv të Federatës Italiane? Në fakt, kjo çështje është truar për diskutim prej shkohësh dhe ne kishim një premtim, po themi, nga presidenti Gravina, i cili ka qenë gjithmonë shumë dëshamirës dhe shumë bashkëpunues dhe është për të vlerësuar fakti që pikërisht Italia, vendi që ne kemi më afër, e bëri këtë hap e para, duke shpresuar shumë që në të ardhmen të kemi vendime të gjashme, qoftë edhe nga liga të tjera, po aq të rëndësishme. Është një diskutim goxha i gjatë.
mes dy vendeve, mes dy federatave, presidenti Duka posaçërisht është marrë me këtë çështje dhe e ka shtyrë përpara po themi këtë proces duke shfrytzuar dhe marrëdhënie të mira me Federatën Italiane të Futbollit, derisa erdhi një moment kur po themi u poqën kushtet dhe Federata Italiane vendosi të bëjë hapin final dhe të marrë këtë vendim duke të cilësuar gjithë futbollistët shqiptar si shtetas të bëjes, pra jo si ekstra komunitar. Sigurisht nuk është një proces ku ka qenë Federata Shqiptare e vetme, është një proces që normalisht ka nevojë për ndihmën e të gjithëve, dhe në rastin konkret ka pasur edhe ndihmën e partive politike, se edhe të vetë kryeministit Rama, i cili gjithashtu në vizitat e tij qeveritare, apo në takim me homologën e tij, që tanishëm, por edhe me homologën të kaluarën, e ka shtruar për diskutim këtë çështje dhe e ka shtyrë po themi dhe ai me këtë proces që të përshkëtohet dhe që të arrijë deri në pikë. Sigurisht disponimi nga Federata Italiane e Futbollit ka qenë maksimal, por kështu edhe nga Federata Shqiptare e Futbollit, por edhe nga qeveria italiane ka pasur një dashamirësie apo një po themi një dëshirë për ta për të çuar përpara dhe për të arritur deri te pikë finale që u morë këtë vendim e Komiteti Ekzekutiv i Federatës Italiane të Futbollit. Kjo vlen sigurisht vetëm për futbolistët shqiptar, apo ndoshta do ta kenë mundësinë edhe futbolistët nga Kosova që të paktën janë të pajisur me pasaporta të Shqipërisë, të vlej kjo edhe për ta. Na shpjego pak këtë pjesë. Kjo vlen për të gjithë ata futbollistë që zotrojnë një pasaportë shqiptare, qoftë të shqiptare të Shqipërisë, qoftë shqiptare të Kosovës. Dhe vetëm ata që përfitojnë realisht është numër shumë i madh, një komunitet shumë i madh futbollistë, pra çdo futbollist, çdo lojtar që ka një pasaportë shqiptare, zotrojnë pasaportë shqiptare, që mund të jetë pasaportë shqiptare apo edhe i Kosovës, do të cilësohet si një, jo si një ekstrakomunitar në Serie A, në futbollin italian, në gjitha ligat, por do të cilësohet qoftë si të gjithë italianët apo si të gjithë shtetasit dhe mbajtës. Në faktikisht, unë duke qenë edhe nga eksperienca që kam gjuar shumë raste në të kaluarën që kam qenë të ardhur keq shumë futbollistë për shkak faktit që ishim ekstrakomunitarë dhe nuk kanë mundur të jenë pjesë një klubi apo pjesë e elitës, po themi, të futbollit italian, sepse kishin numër të caktuar futbollistësh ekstrakomunitar dhe janë penalizuar për këtë fakt. Besoj që nga sezoni i ri nuk do jetë më kjo barierë, ky është lajm shumë i mirë, besoj, jo vetëm për futbollin shqiptar, por edhe të Kosovës. Fatjon, është një lloj joshje tjetër për të pasur pasaportën e Shqipërisë nga futbollistët kosovarë që jetojnë në Itali. Domethënë indirekt, a ka më shfrytzu Federata Shqiptare e Futbollit që ti marr këta futbollistë në kombëtare po ashtu? Kombëtaria e Shqipërisë është gjithmonë e hapur gjithë ata futbollistë talentuar. Qoftë mund të jenë shqiptar Shqipërisë, qoftë shqiptar Kosovës, qoftë shqiptar Maqedonisë, apo qoftë edhe shqiptar origjinë që mund të jenë lindur e rritur në shtetet tjera, në Zvicër apo kudo. Kombëtare e një vendi ka gjithmonë dyert të hapur për gjithë ata që dëshirojnë të japin kontribut, sigurisht ata që meritojnë, që kanë aftësinë dhe kanë talentet. Unë më shumë e shoh si një që një mundësi shumë të mirë për integrimin e shqiptarëve. Shpresoj që kjo tjetë hapi i parë, pra ndodhi kjo vendim historik në Itali. Dhe shpresoj që të kemi edhe vendime të tilla edhe në të ardhmen nga vende të tjera të Europës, dhe është diçka fantastike, integrim shumë i mirë, qoftë jo vetëm për futbollistët. Dhe unë e shoh në këtë drejtim, ndërsa sa i përket kombëtarit është gjithmonë e hapur, por nuk përse kanë në një qëllim të caktuar në këtë mes. Mirë, zoti Kodra, kemi pyetje nga studio, është analisti ynë Ardian Lumnica, i cili dëshiron të di më shumë se kaq.
Përshëndetje zoti Kodra, pyetja ime konkrete është marrveshja me Federatën Italiane është reciproke? A do të llogariten edhe futbollistët italian në Shqipëri si futbollist vendor dhe cilat janë benefitet e ligës shqiptare nga kjo? A rrezikohet që potenciali momentali i ligës shqiptare dal më lehtë jashtë, a cënon cilësinë e ligës e tjerë etj? Nuk besoj se cënon as pak cilësinë e ligës, për të ardhur deri te ky vendim duhet parë pak historia. Precedentet, po themi, pra ka një kërkesë shumë të madhe futbollistëve shqiptar për të luajtur në Itali. Ndërkohë që nuk është se ka një kërkesë futbollistëve italian për të luajtur në Shqipëri, për shembull. Pra duke par këtë trend, por duke par du të dini që në Itali rreth 15,000 futbollistë me origjinë shqiptare, qoftë në Shqipëri apo qoftë edhe me origjinë shqiptare, por me prindë shqiptarë që jetojnë në Itali, pra ka është një target shumë i madh futbollistësh cilët luajnë dhe jetojnë dhe luajnë në vendin fshi. Pra nuk besoj se pra thjesht hapet një derë për gjithë ata futbollistë talentuar, hapet një derë shumë e rëndësishme, duke qenë se Italia, siç e thash, është një vend fshi, një vend i afërt me Shqipërinë. Mund të jetë trampolin shumë e mirë për këtë kategori njerëzve. Shumë shikoj vetëm aspekte benefite pozitive nga kjo gjë. Dhe shpresoj që, siç e thash, të tilla vendime apo të tilla barriera të hiqen edhe në vende të tjera të Evropës. Mirë, zoti Kodra, të falenderoj shumë për gatishmërinë, meqense jemi afër kampionatit evropian, ne ju dëshirojmë shumë suksese në rrugtimin tuaj në këtë kompeticion. Uroj që të jeni atje sa më gjatë. Faleminderit dhe ju të gjithë mirë. Mirë, Beni, me një fjali të shkurtër e vlerësojmë, e analizojmë pak të marrëveshjen në mes të dy federatave. Si e keni parë ju? U ka qenë interesi dyja palve, prandaj unë e shoh shumë pozitive këto, në mënyrë që futbolistët tonë t'ju shërbej Liga Italisë, edhe ato, jo vetëm Serie A, po edhe Liga e 2 të 3, në mënyrë që të deportojnë, sepse ata e dim që kanë raporte shumë të afërta me italianët, edhe gjithmonë e kanë gjetë si mbështetje më të fortën Italinë, edhe në atë kohën e viteve 90 kur ka ndodhur ajo e dim, ajo situata jo e lakmushme. Edhe sportistët gjithashtu, edhe ose greqinë ose italinë kanë pas pikë referuese ose si trampolin për me zhvillu karrierën. Kështu që për mua është pozitive, edhe një hap para për më zhvillu talentet dhe mos mu shu në Shqipëri që është ndodhë tek ne, ose që është ndodhë dhe atje sigurisht. Tolat? Kam përshtypjen se kjo është në vazhdim të lëvizjeve edhe të aspektit zhvillimit politik edhe geostrategik që Shqipëria ka tashmë. Tashmë po flasim për një vend që është zhvillu, është antar i NATO-s, ka zhvillu një legislacion shumë pozitiv për krah me BE-n, edhe kjo mund ndodhë që tjetë një precedent i para përgatitjes të asaj që quhet futje e vendeve të Ballkanit në Bashkimin Evropian, që mund diskutohet nështë a viti 2028 edhe tutje. Në aspektin sportiv, kjo ka vlerën e vetë, sigurisht nëse përhapet tutje, ka me qenë shumë ma mirë, për shkak se një nga defektet... Nëse përhapet tutje, në shka? Thomë edhe në momentin që ki një precedent të tilë bashkëpunimi me një shtetë bashkimit evropian, në të herëm letësisht mund gjindet bashkëpunimi edhe me shtetet tjera, përkotë se Francën, me Gjermaninë, Spanjën dhe tjerat. Edhe kjo ndihmon në aspektin e produkteve të papërpunuara. Kur flasim na është një pike dopt e futbolit përgjithsisht Ballkanas, mos flasim Ballkanas, po flasim vetëm për pjesën shqiptare, për shkak se ne nuk kemi asnjë lojtar që luan te ekipet e para me 16 vjet, ndërsa ndodhet që në Spanjë, Barcelona të ketë guximin të fusë një lojtar 16 vjeçar për shkak të atij vizionit të zhvillimit. Tash kur kemi të lojtar talenta të tillë, ne nuk duhet befasohemi kur i kemi këtu si fusim të luajnë, edhe ekipet e perëndimore mund t'i marrin edhe të përfitojnë, sepse futbolli është një lloj industrie ku ti sheh talente në aspektin e zhvillimit, jo vetëm të produktivitetit momental. Për shembull, një 16-vjeçar ti nuk mundesh me vendosë kur ai do ta vendos lojën ty.
Mirë, për në aspektin e zhvillimit, ti e merë 16, e zhvillon si 18 vjeqar, 20 vjeqar, dhe pasaj e shet 10 milion euro, do tjetë ndryshe kur Inter Milan të marë 6-7 lojtarë të tilë, të zonë nga Shqipëria, që do t'i kushtojnë me kosto 0, ose fare minimale, edhe i zhvillon. Në këte aspekt, mund të na, na prek gishti në kokë klubet, edhe përgjithsisht njërën se si na i menagjojmë futbolin, edhe të na i hapë sytë se duhet këthejmë i ka generatat e reja dhe mos marim futbolist që i paguajmë shumë shtrajt edhe kanë moshën edhe skadencen në piken finale. Mirë, është koha të kalojmë tek Superliga e Kosovës në futbol, da shohim tabelin me rezultatet e ndeshjeve të xhirosë 27 dhe i analizojmë. Prishtina Ballkani 0-0, Malisheva Drita 1-1, Fernikeli 74, Fush Kosova 1-0, Gjilani Dugagjini 1-1, Lapi Liria 3-0. Dalemi të kjo e fundit dhe besoj që regjia të shfaqe dhe tabelen. Në fund, Lapi Liria 3-0 dhe kjo ndeshje ishte shkaktare, Beni, që Lapi të pri në tabel. Si e she Lapin aty, apo i shkon si pike parë? Sigurisht që i shkon, me që i ka fitu 20 pikë në pranverë, ka veç një humbje nga Malisheva, edhe e ka arru shumë shpejtë u rikthyt e pikët. Mos të harrojmë se dhe ka pas një ndeshje për më rehabilitu, edhe kjo ka qenë shumë e mirësardhën për lojtarët. Ta sheshon një motiv shumë të madhë të lojtarët e Lapit, të krejtë udhëtësia, të familja Batatina që ka investu ka shumë, edhe definitivisht po i vjel frytet e ati investimit, po thuaj se një dekadë. Me plot merit janë këto duke i shfrytzu gabimet e një pasnjëshme të Ballkanit, po ka ende ndeshje edhe 10 gjirë, 9 sa janë, edhe definitivisht do të ketë shumë sfida, po gjithashtu edhe kiksa do të bëjë edhe Lapi, edhe Ballkani, kështu që do të jetë një finish dramatik. Po kur më parë. Gjithashtu edhe Drita Malisheva e bën shumë interesant, çati ku kanë qenë kanë mbetë, drama sa do të shtohet, gjithashtu edhe te pjesa e poshtme e tabelës, kështu që Lapi jo me plot merit aty edhe komplimente maksimale krejt stafit Lapit, sidomos lojtarëve që i kryjnë punën fush. Lumnica, a do tjetë gjatë Lapi aty? A do ta përmbyll aty edicionin? Me qenë se ka prit gjatë për me qenë aty, shpresoj që do të konsolidohet shumë edhe të ri gjatë aty, sepse ka kohë edhe ka vite që Lapi e pret kreu në tabeles dhe pret me u shpal kampioni i Superligës Kosovës. Thua shpresoj, i bie që do doje Lapi të shpal e kampion para Ballkanit dhe Dritës? Me gabimet dhe me destabilitetin që ka paraqitur. Ja, në aspektin personal, pyta se thë shpresoj. Po i bie që e simpatizon më shumë titullin kampion për Lapin. Ta shumë koni atë 2 vjetë Lap. Okej. Po du me dalë për te simpatizimit eventual në nuanca, unë mendoj që Lapi ka shëtëzu për mrekulli këtë ngecjen e Ballkanit, këtë destabilizimin pranverorë që e ka, dhe rrjedhimisht e ka kop kreju në tabeles me merit. Ka potencial të jashtëzakonshëm, po luan mirë dhe rezultatet i ka bindëse dhe i ka reale. Se ke parë Ballkanin të reagoj kur e humbli dhe Shqipën? Se në shumë skuadra, në shumë ekipet më dha, evropiane, në momentin që humbli dhe Shqipën, destabilizohet gjithë shka. Se ke parë Ballkanin kur ndronë pozicion? Për Ballkanin... Se sheh reagimin? Për Ballkanin është presion, edhe për stafin, edhe për futbolist, dhe sikur nuk e durojnë do të vendin e dytë. Janë mësu në vitet të fundit që t'jenë kampion, ndonë se kam pas në t'kallumën edhe Drita ju ka qëndruar afer vazhdimisht, por kjo presioni sa do të menagjohet dhe sa do të grumbullohen forcat për me kap për sëri kreon dhe mos me bo gabime, do të mbetet të shiet. Por mos të harrojmë që Ballkani kreon për hup vetë dhe jo që për e merë Lapi. Do të në ndeshin dhe i Prishtinën, nuk ka pas asgjë kontestuse, nuk ka lu për me fitu ndeshin, dhe rrjedhimisht ke bararzuar nga një kundërshtari matë pa përshtatëshëm që e ki në vitet e fundit, si që është Prishtina, dhe normal që Lapi ka fitu një ndeshje ndaj Liris, që është prit që do të fitoj, sepse nuk lëshën pik ndaj një kundërshtari si Liria, që është në fundin në tabeles me 10 pik. Kështu afërsisht e shoh dhe kështu afërsisht e vlerësoj situatën dhe nuk besoj që edhe reagimet do të ketë nga tabori i Ballkanit. Ata duhet konsolidohen, duhet i gjejnë problemet mbrana grupit, duhet ta kthejnë performancën sportive që kanë pas
në ndeshjet e sezonit vjeshtor, edhe rrjedhimisht lufta është e hapur. Ka ende pikë shumë, ne nuk po ja vëmë pikën që ky apo ai është kampion, por mundësinë kanë të tri skuadrat për mos më thënë Malisheva që të bëhet kampion. Hajtë Ola. Rrim shtrend, e të flasim drejt? Pa tjetër. Okay. Gjithmonë ka qenë. Dere, ka pas, qyre ka shumë situata, nuk duhet me heqë meritat asni pik lapit për një grup të mirë të futbolistëve që e ka. Në aspektin e asaj e mundet me arrit titullin, sigurisht ata luften e kanë me vetën, sepse kanë një trener që tinglon karizmatik, po e vendosë skuadrën në presion, kur hopë shumë polemika. Edhe kur nuk duhet, ha? Ka përshtypen si ka marrë halomë simet e duhura, se shpesh herë ambicjet që ti vendosë, sigurisht ato janë ambicje brenda për brenda, po kur i transmiton tek njerëzit me një lloj prepotence, edhe kur zhgënimi vjen, pastaj është problem me rehabilitu, se pastaj vjen një pikë ku nuk merresh seriozisht me çfarë thua edhe çfarë bën. Ka futbolist shumë cilësor, ka një skuadër shumë mirë, kanë bënë një punë që duhet më vlerësu. Mirë, po mos harojmë, për shembull Ballkani është një tip në ndecje në mënyrën se si operon. Edhe vitin e kaluar titullin e ka fituar Ballkani në momentet e fundit. Sakt. Që do të thonë, kur lëshoi drita terren me trajnerin sigurisht, edhe ata kanë eksperiencën e duhur edhe janë rritë si skuadër, luajnë me një mënyrë caktuar, kanë problematikat e tyre në aspektin e zhvillimit lojës për shkak se kush luan kundër Ballkanit e ka një motiv shtesë se don mos me lanë me vazhdu me bën titullin e tretë. Mirë po cilësin në aspektin taktik edhe mënyrës se si luan, Ballkani ka diferencë me skuadrat tjera. Këtë duhet ta pranoj. Në këtë kuptim unë gjykoj se Ballkani do të jetë aty për të luftuar për titullin, edhe kjo gjë nuk e luhat. E tregon edhe historia e vitit kaluar, prandaj e thash. Dhe situata e dritës, drita deri aty është me një fat të jashtëzakonshëm. Kalshu shumë pikë që nuk janë prit. Në kuptimin ka hub disa pikë që në rast se do të kishte të gjitha, atëherë do të kishim dritën të parën. Mirë, po fati e ka sjellë në një situatë, do të thoj, ka dhënë rast 3 herë në luftën për titull. Edhe sot, kur e kishte ndeshjen me Malisheven, humbi 2 pikë në kuptimin e qëllimit, se janë qëllime të ndryshme. Ajo që Malisheva e ka është objektivi, brenda objektivit vet, edhe cilësia e skuadrës, e themi është simpatike Malisheva, mirë po drita do duhet fitonte. Po flasim për lapin që është e para, mirë po ka një diferencë, presionin e ndjen e para që është. Edhe në të tilla situata nuk flasim për një eksperiencë të lapit se dita menaxhoj. Sigurisht do të jetë problematike, mirë po në cilësinë e futbollit edhe durimit. Polemika kryesore këtu është ajo që Ballkani ka thonë para dy javësh. Edhe ka një të vërtetë reale, duhet të themi, që lidhet me çarjen e integritetit të garës. Kemi pas një publikim fotografish të kryetrajnerit, pastaj kemi pas 2-3 raste kur Lapi çuditërisht është, s'po thëm favorizu, mirë po nuk është ndarja drejtësisë ka hap polemikat e veta. Kemi pas një Ballkan që ka reagu për këtë gjo që se ka bo dikur herave tjera, po e ka hetu se i bie me fjallë tjeshta, duket se si vjetë Lapi i ka dojt matë fort. A është ndihmuar Lapi, apo ndihmuat? Kam përshtypjen nëse i analizojmë rastet specifike, ka pas 2-3 raste, kur gjërat nuk është se kanë shku në mënyrën e... A është favorit? A mund tjetë me 2-3 raste në krye tabelës 54 pikë tiket? Unë thash fillim, cilësia e skuadrës nuk është se mungon. Okay. Ideja është në sprintin final, çdo pikë ka rëndësi. Pa tjetër, sidomos thash që është shumë ngushtë. Edhe në këtë lloj situate, mbetet me u pa, mirë po ajo që duhet neve, unë gjykoj, pak në konvërshtim. Okay. Në rastet tila, ai që i ka dajt më të fort, mendon që shpallën fund kampion? Ngrasje me Ballkanin që i ka dajt më dopt si pas jush? Në sistemin e ndërtuar të asaj që gjërat nuk ndodhin rastisht, në futbolin e Kosovës, ku ka një pikpytje mi integritetin edhe polemika që e refert me qëllim, a pa qëllim, unë zdu të futëm në atë, po fakti që ka shumë polemika edhe shumë gjykime jo profesionale, përshka këse kemi edhe varin, po edhe për kundër asaj kemi pas këtë loj për ty pjesht gabimeve, atëhere mbetet më u pa, i bije që Ballkani duhet, edhe Ballkani dhe drita duhet sforcohen ma shumë se normal do duheshin në kushtet e barabarta. Po për kundër kësaj, unë kam një besim se gara deri në fund do tjetë e pa qartë për shkak se cilësit që kanë skuadrat, Ballkani ka edhe eksperiencën plus,
Lapi mund ta ketë kundër vetes euforin e vetë vetes, sepse cilësi ka, po kur të ketë lëndime, se tash po futemi në sprintin final, mbetet mu pa. Gjykoj se Ballkani për shkak të eksperiencës ka një përparësi në këtë lloj në aspektin futbolistik për flasë. Let me arrit një pozit, duke u bazun për vojën, është shumë let me arrit, po me mbajt të fështirë. Mirë, po, si jo, e arriti andaj. Lapi? Është me mund, sakrificë, me talent, me krejt atë që Lapi ka, apo është ajo që thotë Zoti Dajaku? Unë nuk di që ka po aludon Dajakove që di që Lapi e ka ekipën top, ka top. Po aludon penaltin me Gjilanin. Po, ajo po e vërtit, s'ka egzistu e penalti. Pajtona një po besoj, është njëra ndërtuar. Bravo që ma përgojtove, që ajo s'ka egzistu, ajo fiture me penalti që s'ka... Ose aludoj të Balkanin hyrjen e dhomës së referve nga presidenti klubit. Fundja cila fundja peshon sportiva në integritetin e gara, cila peshon më shumë. Mu po më intereson pa çën apo një hyrje dhe një presion tek gjyqtarë direkt. Po më intereson çysh Arben, Arben. Hajde, integritetin e garave, dajt e fort edhe të butë. Nuk duhet me i dhon kësi epitete sepse në nënçmojmë ligën edhe në nënçmojmë performancën e futbollistëve. Nuk në nënçmojmë. Ballkani është njerëzve që flasin opinionin. Ballkani është në vendin e dytë. Ballkani është në vendin e dytë për gabimet e tija dhe jo për performancën e Llapit, as për performancën e Dritës. E di në stinorin pranverorë sa ka qenë para vendit të dytë. Po flasim një rast, o, një penalti. Ka qenë e mathe. Një penalti të qenë apo të paqenë, që ndodhen çdo javë me X kuadra të tjera. Ndërkash nuk e paraspeshojmë fundja që e përmenë me një presion të presidentit, po të Balkanit që e bën një presion tjetër të dhvume e gjyqtarë. Kushe bërë i diferent? Dere sa flasim për integritetin e garav, duhet me pas shumë bazë edhe shumë argument që me cenu integritetin e garav. Integriteti garav nuk është i cenu shumë këso. Sot skuadrat po performojmë njërën matë mirë, atë so kanë kapacitet dhe atë so i përgatitin deqet me performu. Apo flasin për një dhe në shumë situata loje, edhe Ballkani i din defektet e veta, edhe stafi teknik, edhe nga jo që ka ne komunikojmë me futbolist dhe tjerë, e din që ka pas defektet e soja. Tek fundi futbolistëve, tek disa transferimet të dështura, tek një atmosferë pak e mbranshme e tjerë, dhe rrjedhimisht këto ndikojnë në performancën e futbolistëve. Për çfarë do edhe integriteti flasim? Kur flasim për integritet të garës, nuk ka integritet pastër kur 6 ekipe ankohen edhe qesin video faktike të gabimeve që nuk edhe një njeri mediokër që lum futbol për shefin e vetë e kupton se ka diçka që s'shkon. I kresh kjo quhet integriteti pastër i garës. Nuk quhet integritet. Po, sepse shumica absolute e klubeve të Superligës ankohen për gjëra të ngjashme dhe rrjedhimisht i bën që asnjëra nga ato s'po dëmtohet. Në çfarë logjike? Kjo quhet. Po thotë që është ankuar edhe Ballkani, edhe Llapi, edhe Drita ka pas është ankuar edhe Llapi, edhe Dukagjini, edhe Drita. Edhe Gjiloni. Cila po favorizon kur ankuan krejt? Kur flasim për kryesht, është kjo. Kur flasim për dëmtim. Vetë kjo është pyetja mes rrishtave që po kuptojnë. Nëse të gjitha ankuan, cila po favorizohet? Jo, jo, ti tash më themi na e keni Prishtinë të përsekutuar. Se nga viti i kaluar. Na, nuk, nëse dëni ju, unë e po thamë, okej, okay, jo, ne të kemi ftu me thonë ato që e mendonë, nuk... Atëherë, e kemi një Prishtinë që i ka 39 pikë, po që është e përsekutume, dojmë, as dojmë na. Prej kujtë? Prej vetë vetës. Vendimeve të Federatës Futbolit Kosovës. Cila vë vendime? Duke fillu prej mos panimit të luaj edhe psi fitusi i kupës në kupat e Europës. Duke vazhduar me penalizim të referimit tendencë. Taulan, të në sezonit kalum. I faktuar. Sezonit 2024 nuk i para shekto. Në përgjësim për një skuadër që është emblematike, po jo se duhet me favorizu, po me persekutu është gabim. Flasim për një skuadër si kur Ballkani, që flet me video, me akuza të sqaruara, edhe nuk ke nevoj me marë ekspert të referimit, ku ti e kupton se ka pas penalizim. Flasim për 3-4 vendime kontraverze kundrejt Llapit, në kuptimin e favorizimit situatës edhe mbylljes syrit, edhe kemi një tabelë sikur kjo. Tash që po futemi në sprintin final. Ajo që ndodhi në futbollin kroat, ka pas polemikat e ekipeve të kreu tabeles, që ndodhi të na? Ti mundesh mi delegu refert, po minimalisht në lojë derbi, i fut në atë shortin me gogla, refer me stemën e UEFA-s. Ose kur ata gabojnë qëllimisht si disa që kanë gabuar në mënyrë ekstreme, çfarë ndodh në futbollin evropian? Kur një refer gabon rond edhe ndikon në rezultat, ai refer
për një periudhë, prej 5-6 javësh ti nuk e sheh. Këtu tendencë do të kundërta. Një refer që përsekuton Prishtinën, favorizohet edhe ngritet edhe mbështetet. Tashi nuk kena nevojë me lexu as mes rreshtave as midis rreshtave, është me gërmat mëdha shkruar me këtë gjë. Nëse ne do të bëjmë futbollit lëmë që fusha të përcaktoj fitusin, atëherë nuk ka lidhje, mund të gabojë një refer për çështje ose mungesë profesionaliteti ose diçka, po duhet të marrë ndëshkimin e duhur. Atëherë shkon mesazhi. Mirë, ndalim i pak të lapi sa aty e nisëm, duke qenë se është dhe në kalua më shumë të kë... Pardon, bërë një pyetje direkt, unë ndërpreva. Shohim golat. Ani, s'ko lidi. Shohim golat, makin, futbol, po, shumë leto me mëri një pozicion, po vështirë është me majt. Po, këtë e thamë. Kujtohet vitin 2001, Gjilani dej, 5 gjiro pa përfundu ka u dheqë me tabelën, në fund e ka u më titullin, se se kemi mbajt, për arsye të ndryshme, që kanë qenë shumë subjektive në atë kohë, s'ka rëndësi. Po tash do të vrejet pjekuria e futbollistëve të llapit dhe menaxhimi i stresit i situatave stresuese në ndeshjet e mëdha, me ekipet që janë drejt për drejta për titull dhe ato që luftojnë për ekzistencë. Tash do të shihet edhe madhështia e trajnerit Batatina, edhe e lojtarëve që i ka me shumë emër dhe me shumë trofe prej Mosollit e shumë të tjerë. Dhe tash do ta shohim sa do të arrijë llapi me menaxhuçet që të presionin e qenit lider, sepse prej kohësh e ka synu, e ka rrit, ta shohim tash si do të mba. Jëm shumë i sigur që tash lufta veç është dhez, edhe tash unë e mendoj që Balkani ka me armat mirë nësaj. Përfundimisht është momenti, ata me dëshmu që jo rastisht i kanë mërik të dytë fundit, dhe jo rastisht i kanë shkru historinë e futbolit Kosovës më të rinë. Ben, nëse ka qenë dalimi 8-9 pik, 10 pik, so ka qenë? 9 ka qenë. Nuk është arrit më mira e soj. Si mund besosh që mund të arrit më mira një klubi, kur vesësht pozitën e dytë, plus ka dy ndjekës mbrapa? Si që kështë, lojtarët kanë mu konsolidu. Okay. Doja ka me bo matë miren me mbledh grupin dhe shtruar me full me se cilin individ dhe me ekipin si tërsi, qësh me funksionu në deshjet vendimtare. Tash, s'ka që ka unë betë, vendin e dytë si a merë kërkosh mo, okay. E kanë sigurt, vendin e parë duhet me sinu. Qësh e arrin ata, e din, qësh e kanë arrit në Gjilan vitin e kaluma e kujtot, më të në fundi Delova e kanë ngulit aty një goditje këndore dhe ka fitu titullin e kampion. Bjeni thu se duhet të biesh për të ngritur më letë? Po, sigurisht. Kampionet dhe të fortit ngriten, sidomos kur bie ajo, edhe që atër lërsot madhështia tyre. Ben, ajo qka është e rëndësishme tek presioni i të qenit lider? Nuk është që presionin a priori e ka emri cili është lider, po e ka struktura e futbolistëve. Dhe Llapi në strukturën e saj ka futbollistë që karrierën e tyre i kanë ndim mbi supë, edhe qenit finalist, edhe qenit kampion, edhe qenit lider i Superligës. Aty është Ahmet Januzi, aty është Ergun Ahmeti, aty është Hamdi Namani, aty është Ilir Blakçori, aty janë shumë futbollistë që në kaluamën kanë përvojë me menaxhu këto situata të qenit lider, dhe kësaj unë mendoj që e ka strukturën e futbollistëve që duhet dhe mundet me menaxhu situatën. Natyrisht që është herët me thonë që kështu do të përfundon liga, natyrisht që ka pikë shumë, por është momenti Llapit dhe këtë moment e ka prit. I ka ardhë në momentin më të mirë të tyre dhe do të varen basë edhe nga duelet që i ka me skuadrat e forta. Kur themi me skuadrat e forta, me skuadrat që i ka ndeshjet direkte për të qenë kampion. Ok, mirë, flasim pak për Balkanin, indirekt folim për të përfolim konkret, barazojmë i Prishtinën 0-0 dhe jako është një lajmë për një hetim të prokurisë shtetit, prokurisë Kosovës ndaj Balkanit për ndeshen e Conference League kunder Dinamo Zagrebit. Qka dini? Kom për ty, unë di veç vë ato që mediat kanë nëzjerë, dhe pastaj dje kanë nëzjerë diçka tjetër, dhe sot kanë sëqaru ose ka qenë gabim i prokurorisë në mënyrën se si është qasë lajmin e media, sepse nuk bëhet laf për një hetim, kom për shtype, ndaj Balkanit, bëhet laf për hetim specifik ndaj një futbolisti caktuar. Për çka bëhet fjallë? Në këtë kuptim nuk është se ka, kjo është një loj fatkecije lojt vetë në jetën tonë përgjithsisht këtu, sepse rëzikojmë që nga një lajmë i stisur në kuptimin që nuk është adresuar në njërën e duhur, prokuroria ka hop një ushqim për ato që është pak problematike portalet dhe dëshiren për të nga mas lajkeve dhe këtyre gjërave, edhe pastaj rrezikojmë të njëllosim diçka që ka qenë shumë inspiruese për futbolin tonë. Derisa prokuroria ka një rast, kom përshtypen se javës që vjen të hanën të martën duhet me sqaru se është shumë rëndësi për opinionin publik. E dëmton kjo shumë imazhin e Ballkanit, qoftë nëse është Ballkani, qoftë nëse është individ,
që kam përshtypjen, shumë më rëndësishme reagimi që do të kemi në fillimin e javës që vjen, për shkak se në rast se prokuroria ka bërë një lapsus të tillë, kur nuk e ka adresu çështjen për cilën po heton, është e obliguar të ketë një hetim të brendshëm edhe të nxjerrë përgjegjësit se kanë bërë këtë gjë. Sepse në këtë formë duket sikur është për ndjekje ndaj individëve që mbajnë Ballkanin ose edhe vetë Ballkanin për ta destabilizuar në aspektin e raportit me publikun, mirë po ma shumë se ka që është një losje e një suksesi që ka qenë frimzus për futbolin tonë. Nëse hetimi është lidhet me një individ caktuar, prokuroria është obliguar, gjykojun, që nesër duhet të bëj publike ku ka fillu, me qka lidhet, me qka ka të bëj, sepse kur nëse flet ti për Ballkanin, edhe dalon mas nejtë nesër me nëzirë një komunikat që bëhet fjallë për një futbolist, jemi shumë për në komuniteti futbolit është shumë kurioz me ditë me çka lidhet kjo lloj çëje edhe le të shuhet kjo lloj polemike. Ndryshe, unë do të cilësoja si një përndjekje pa drejt ndaj një klubi që ka bërë një investim edhe i ka dhënë Kosovës ma shumë se që i ka marrë. Lumnica, a ka vend për tu hetu ajo ndeshje që është zhvillu ose ndonjë prej individve, nëse ju kujtohet ndeshja, nëse e keni pa me synin kritik dhe të analizës, ka pas ndonjë rast që sot ju kujtohet se mund të hetohet ose mund dyshohet në të? Jo, sinqerisht jo. Me sa kujtoj ato ndeshje i kemi analizuar dhe komentuar dhe nga vendi gjarës në emisionet e juja dhe ne nga këndi jonë nuk kemi vrejt rastet e tila dhe edhe prokuroria jonë nuk ka një përvoj të til dhe nuk ka një përvoj të konsiderushme që mund më marrë me rastet e tila. Madje pa shumë absurde që kalqu një deklarat të til sepse në kalumen ka dëshmu që nuk ka kapacitet dhe potencial dhe ndoshta të ketë gjithë përfshirje për mi elaboru rastet e tila, me që bëhet fjalë për një ndeshje ndërkombëtare, atëherë mos tarojmë që në këtë ndeshje ndërkombëtare UEFA është pa kompromis, i ka komisionet e saj shumë rigoroze, i ka trupat e saj profesionale që nuk lën hapsinë dhe janë të specifikum dhe janë të specializum për dukuritë të tilla negative në futboll dhe në shumë të raste nuk ju bjen fare radha prokurorive të shtetit të merren me raste të tilla, por ata i gjykojnë vet. Kështoj mendoj që edhe mediat tona nuk duhet të ngutët në plasimin e lajmeve të tilla, duhet të jenë shumë të vërtetuara mirë, sepse një llosin imazhin e një klubi, në këtë rast një klubi më të suksesshëm vite fundit siç është Ballkani, dhe nëse dele kundërta dhe nuk ka të vërtetë asgjë nga kjo, duhet marrin përgjegjësinë mediale që i promovojnë këto lajme. Nëse është lëshimi i prokurorisë, atë mediat vetëm transmetojnë atë që marrin dhe nëse është lëshimi prokurorisë, patjetër që mbajnë përgjegjësi për atë që plasojnë. Po, nëse është përgjegjësi lëshimi prokurorisë, atë përgjegjësia është prokuroria. Nëse është nxjerrë nga kontesti i mediave, atë përgjegjësia e marrin media. Kam përshtypjen e para, ideja që duhet me thonë është se plasimi, si hetimi ndodh për ndeshjen, edhe hetimi ndodh për një individ caktuar, ka një diferencë të madhe. Prandaj duhet me... Kjo është jo, Talant, në botën mediale, Emanuel dhe Mak janë profesionistë fushës dhe mujnë me ditë më mirë se ne. Është si ajo njëjta. Do të thotë nëse hetohet një individ, hetohet një ndeshje. Për një ndeshje të ka caktuar. Dhe është politike e medias se si zgjedh me plasu për interes të publikut. Do të thotë në gazetari thuhet që titulli e shet lajmin parimisht dhe është përgjegjësia e medias më pas se ka diçka tillë. Jemi me një situatë kur kjo lloj historie e jona me sportin dhe me këto nivele hetimesh ka mendohet edhe në të ardhmen. Prandaj duhet mu specifiku për shkak se në këtë pikë të rendit garave ku jemi na, edhe në atë qëllimin që Ballkani ka, destabilizon edhe ndikon edhe një margjin, mirë po nëse do të ishte një hetim që ka fillu për një individ caktuar, atëherë le të specifikohet që në deklaratën e parë. Kështu ulën polemika. Ben, kanë qarkullu disa video, janë disa dyshime, janë disa polemika, ka emra caktuar për cilët të folet, çka dini jo? Une, që të sot dini jo, që i kemi po media, definitivisht, aty në sukseseve në kreti ju kemi gëzu, edhe në kanë knaqë, po këto s'po më pëlqenë, edhe s'po du me diskutu për këto, se vërtet jëmë ndi i lëndumë. Uroj, mos të ketë kur gjën nga kjo, nuk besoj që mundet me pas diqka, veç vërtet nëse ka, do tjetë shumë hi e keqe për krejt neve, edhe për një klub që në ka shtu lavdin të gjithë neve, edhe jemi ndje krenar, po në nuk besoj. Definitivisht në nuk besoj. Okej, po... A mund me pas individ të implikum në
të tilla dukuri ka mundësi. Do ta marr përgjegjësinë. Kemë 10 rasta në region që individet janë të implikuar. Po, as mundet me ndiku klubi me secilin me. Absolutisht jo. Çfarë? Sigurisht që është hipotetike, derisa nuk di më shumë se çka do të ndodhë në të ardhmen mbetet të shihet, në rast se është dikush nga ata emra që është përfolur. Si duhet të veproj sigurisht prokuria, prokuria e ka pjesën e vet mbi ligjet e veta, por klubi pastaj a duhet të jetë më koshient ndaj futbollistëve të tjerë ose çka duhet bëhet? Sigurisht është të jap një eksperiencë dur, po mbetet me uprit reagimi që do të ketë Ballkani pasi prokuria të sqaroj rastin. Reagim ka bër me se klubi. Timin e, sepse o jo para të specifike që vë. Jemi në weekend dhe na presim. Ajo çfarë besoj unë se duhet kemi edhe si eksperiencë institucionale të prokurorisë, duhet të jemi të qartë një gjë. Hetime të tilla ose situata të tilla nuk duhet me i dhënë veç me pompozitetin me idenë se prokuroria po punon. Për neve nuk është se na intereson shumë hapja e lajmeve të tilla për të mbrojtë nështa vetën, se me thonë jo që na përpunojmë. Në tilë situate kanë fut vetën ata, unë besoj që të hanën, ata duhet dalin me sëqarim. Ku ka fillu e timi, cila është qeshtë... Anë në është fesë, nuk e besoj se do të dalin, po... Ok, që të martën i dhamë hapsinën, për shkak të, që me thonë, asaj vjeshmëris publike që ka. Edhe pas kësaj, kur prokuroria të sëqaron këtë, do tjetë relacioni i Ballkanit me publikun, le themi me që është për folë, sigurisht e ta kanë dhënë një deklarat që mu më shduk shumë korekte, edhe pjesa e reagimit pasajmë, sigurisht mësimin që jepin, është ajo që thatë edhe ju, duhet të ketë shumë kujdes, po fatkecia jo në është se klubet tona ende nuk janë në atë nivelin e, le themi, kontrolës të mirë filt të skuadrës vetë, mirë po eksperienca tila në dhënë diqka me... është fështirë të kontrolohet skuadra? Nuk është shtirë në tila situata përshka këse ka shpesh herë, përshamu në tashtit letë flasim për diçka që mundet me qenë krasimisht e njejtë, nëse një lojtarë si kur Tonali luan të Milano edhe ka një addiction ndaj gjërave caktuara, mos pretendojmë ne se jemi përtej këtyre lojgjërave. O shumë mirë që ka me pas reagim, letë ketë denimin e merituar. Po nuk është mirë të ketë raste. Sigurisht nuk është mirë, po kjo gjë i fut friken vetëm atëherë kur individve caktum që faktohet. Portin peshën. Marin dënimin e duhur edhe japin... Kështë e me shtu diska dhe... Po, ma ke, desha të them që dijet e qarë që organizatori kësaj ndeshje është Ballkani dhe është në digresion të UEFA, sepse është ndeshje ndërkombëtare, dhe në këtë rast institucionit tona apo shtëpia jo në futbolit mundet me qenë veç asistuese teknike rreth organizimit të ndeshjes. Ajo që ka po dua të them është që nuk duhet me i dhonë pompozitet temave të tila, vetëm nëse ka hetime. Hetimet nuk janë verdikti i drejtësis apo mos drejtësis për qëfar do vepre penale. Sot mund të tomë më dhonë, nesër edhe Taulanti, mas nesër edhe Arbeni, dhe kjo nuk jep të drejtën askuj me gjyku për një ngjarje sepse se është apo nuk është ashtu. Dhe kësoj unë mendoj që tabori i Ballkanit, tabori Suarekas duhet jetë i qetë dhe luftën e ka në kampionat dhe ato jenë çështje krejtësisht ndërkombëtare. Por mos harrojmë, nëse ka diçka prej tyre, rregulloria e UEFA-s disiplinore, por edhe vendore e specifikon qartë. Atëherë kur ka verdikt të prokurorisë dhe atëherë kur ka vendim të gjykatës së prerë, mirën masa ndaj individit edhe ndaj klubit, por pa qenë e tillë, e vërtetuar e tillë, nuk mund të mirën masa në atë nivel. Në rrëdhimisht e UEFA nuk merë masa për gjëra tila pa pas verdikt final. Na folëm për një diçka specifike edhe një lapsus që në mënyrën e trasimit të deklaratës që prokuroria ka bon, sepse tashtë nuk mos të pretendojmë këtu se prokuroria jonë që është budalejnë sa nuk kanë faktet ose indicjet e zaktume që të kenë fillu një jetim edhe dalin të japin një deklaratë nëzirin vetën blof. Nuk duat të thëmë këtë. Mirë po nëse një individ të caktuar ka pos, është dasht me specifiku, se bëhet fjallë për jetim të një individi, edhe kjo gjë do të ullë të polemikat. Nuk do të vendosë i Ballkani, se s'ka pse me u vendosë Ballkani në një presion. Është diçka që pa tjetër do të kuptohet. Se s'bën ndryshe. E qenë se janë disa emra ndryshta, sa ta s'kanë qenë, dhe sigur që kush ka qenë dhe e ka përgjithsu kështë me Ballkani, dhe sa ta... Jo, po kërje do të adijat gjë, se ata kanë gjithë elementet e... Mund besin në konfidencë. Kanë bua ekspertizën, para prakisht. Balkonit dhe në arenën dërkëmëtare që kanë vitet fundë. Okej, kalojmë të Gjilani Dugagjini, rezultati ishte 1-1, do doja që të kalojmë të rasti i Petritit, që mos na ikun rastet
pa i komentu, pastaj, qka mbetet nga koha për të analizu ndeshën e bëjmë? Petrit, keni doan një rast e kjo takim? Po, është shumë interesant ku merë karton kush duket kjo zyrtari i ndeshës. Gjelanit, mirë po këtu shiet që më siguri, ndoshtë ose asistenti ose gjyqtari 4 ka ftu, nështë ta ka pa ndo një fjallosje me ta, kështu që... Është i Dugagjinit. Ja, është i Dugagjinit. Ude i Dugagjinit zyrtari. Oke, se tha i Gjelanit. Në falë. Po, oke, pa marë. Kënde shkot me karton kush, arsyn nuk muna mi parë në bazë me mikës dhe lojnë që kumë pa, po më duket ja me asistetin e parë Fatlum Berishën ose me gjyqtarin e katër ka pas para prakish një fjallosje. Mosu bën si prokuroria, Petrit. Që që këta kanë ftu. E tash bazë me mikës që i kumë pa në deshen, më ka duke që ka bo fjallë ose me Fatlumin ose me gjyqtarin e katër, kështu që e kanë ftu gjyqtarin kryesor që ta ndëshkon me karton kush. Po thonë një hamëndësim me gjyqtarin e katërt nuk ka bën fjalë sigur. Po edhe mënyra e reagimit zyrtarit të kryesorit super profesional. Po profesor po edhe po din se diçka ka bën. Po ka bën, faleminderit e kumëritu. Allah. Po mirë, kemi dy raste të tjera me Petritin në ndeshjen tjetër. Feronikeli Fush Kosova, Feronikeli 74 fitoi 1-0. Dy raste kemi nda me Petritin nga kjo ndeshje. Po kemi ndëshkimin e Bardhokit me dy kartonat verdh, një ka në minutën 51, ja sheqo ndërhyrjen, dhe më thonë ndërhyrje rrezikshme, dhe më thonë që mund të lëndoj lojtarin e Fush Kosovës, ku ka ndëshku me kartonin e partë verdh, kurse kartonin e dytë verdh kemi me në minutën 84, ku ndala në aksion premtus, që ka qenë në një kundërsun, ka egzistu mundësia që do të kishtë dhe gjasa, ndosha dhe të shënoj, dhe me të drejtë, merë kartonin e dytë e verdhë dhe përjashtohen nga loja. Edhe në fund, gjatë fundit të ndeshjes, treneri i Fush Kosovës, do më thonë, ku ka përfundu ndeshja, do më thonë, këta për qëtë përsëritin në minutën 90 plus, ku ka përfundu ndeshja, do të kemi tash sekuencën tjetër. Po. Nëse vetëm dy, më ke thonë që i kemi nga... Po, tash... Jo, këta dy kartona kemi edhe rastin e ndëshkimit me karton të kush trenet bërim shala. A i ka pas pra prakësht një karton të verdh dhe të dytin të verdh dhe e qëtë jashtja shi që sjelën si gjestet jo sportive të burimi, dhe më thonë këtu faktikisht në dërgjimin në organet e sigurimi, dhe më thonë policia. Kemi përmend shpesh për treta, duhet me qenë policia aty në fush apo sigurimi? Ta qëtësën... Shumë shpesh është përmend. To, sigurimi, zakonisht ta e është sigurimi që kanë ftu Feroniklin, do më thonë ta sigurit gjyqtarët edhe mbrana në fush, mirë për nuk qëtësot trenerin bas dëshkrimit me kartonin e kuq, kështu që ja përseri shkon fjaloset me sigurimi e tonë, ja edhe me policin, kështu që këto gjeste... Besoj që nuk do të dodhen herave tjera me trenera tjera. Mirë. Se policia duhet me lanë. Unë e kuptoj se do këtë nonsens në mjërë në gjush me thonë, mirë po që të kuptojmë që komuniteti futbolit duhet të ketë njerës që arrin të apërmbojnë vetën. Sigurisht muna me kuptu frustrimin e kujdo. Mirë po pasojat e veprimeve të pamatura mundet me qenë fatale për karjeren e dikujt, edhe njerëzit duhet ta kuptojnë këtë gjë. Ndoshta policia s'është dashur me intervenu fare, edhe nëse ai kishte pas një konfrontim fizik, atëherë i bie që treneri i Fush Kosovës mund të humbet të drejtën për të qenë se vetëm kështu mund të rregullu gjykoj unë. Nuk mund me lën këtë dëshirën e protagonistit. Alan, Alan, është absurde, absurde është me thonë që është dashur me lën me sulmu gjyqtarin. Jesh, mundesh me sulmu, ai mundet me thonë çfarë don edhe gjyqtari shkon e shumë raport çka ka thonë. Rregulloria gjykon, rregulloria disiplinore gjykon edhe veprimin e till, tentim sulm. Do thotë e gjykon. Dhe s'kemi nevojë të rregullore çdo, nuk ka rregullore që thotë që policia intervenon ndaj zyrtarëve të lojës. Po po. Kur? Po po. Kërkon. Po po. Po po, precizon shumë sakt. Shumë sakt e precizon. Lumnis, lumnis, trajneri në rregull e ka humbë ndeshjen. Un pajtohem që është, ej, un pajtohem që është veprim i keq. Un pajtohem që nuk duhet të reaguar ashtu. Po ashtu, po nuk duhet me lënë me sulmun njerëz askush. Ky s'është veç. Po krejt është kjo është po. Disa të tjerë çfarë duhet me çetsu. E kuptoj, po kemi policë. Po edhe Guardiolën e kapin kanë herë edhe Klopin edhe se është emocion se në kontrollon veten, i ka të tjerët me. Gjithatë duket pak e vrasht, sepse sigurimi po duket se shoh futbolli, madje se u kon ndeshje vendimtare për këtë me pas gjasa për matutje ose jo. Prandaj frustrimi është i arsyeshëm, po jo sjellja. Sjellën mja parandalu ka shumë dikush prej ndihmësave, bashkëpunëtorëve, futbollistëve me marrë me çetsu trajnerin. Atë ndodhin gjëra të tilla deri në nuk ka dënim. A disa njët keq këtë ashtu. Kemi pak sekunda marketing, kthehemi prapë me Petritin, sepse i kemi dy raste nga liga e parë.
Nëse përdorim mobile cash, vjen kodi e përdorim në kartelës. Pa problem, ATM kryeni këto shërbime. Dy raste në ligën e parë, atë në ndeshjen Dinamo Suarika dhe një tjetër të Feriza i Prishtina e Redë, do të analizojmë me Petritin. Petrit. Po, kemi për një pozitë jashtë lojë në minutën e 60. Këtu pa me në kohën reale nuk mujmë i pa se kamera nuk ta qëtë, nuk e qëtë që Zeka ka qenë në pozitë jashtë lojë, atë do t'i kemi pa me tjera. Masë mirë shihen pa me të në varë, jashtë që Zeka që është maj avansun, do më thonë topi ende nuk është goditur. Kështu që Zeka më avancon përfiton. Domethënë ja shiqo si kyçet në lojë, domethënë interferon. Ka pjesë lojë. Dhe ka ndikim, ka impakt në portierin ku vjen deri te shënimi i golit. E fton varri, domethënë këtu nuk kemi vi, e fton varri. Tash shtrohet pyetja pse u shku gjyqtari kryesor. Gjyqtari kryesor kanë ftuar. Është hera parë në Kosovë. Është hera parë që kanë dhënë që shkon ofsaidin. Ofsaidin. Është hera parë mbasi që shkon me kyçet se pse atë. Gjyqtari në Evropë nuk është çkon pa. Ka në Evropë, në Gjermani e merë dhe asistentin me veti, ku të ka kësi pozita, se ku nuk qitet via, ka është kjo, do më thonë, ka interpretim. Këtë duhet të din interpretimin e regullës 11. Si është vlerësimi juaj për këtë vendim? Vlerësimi në këtë vendim është pozitja shlojë, do më thonë, goli është i parregullt. Ka qenë Zeka në pozitja shlojë, do më thonë, kurse gjyqtari kryesor, mas rishqimit në varë, e ka pranun golin si të regullt. Mendoni që ka gabua? Po, ka gabu se kjo, këtu ki, që Zeka është i avancuar, interferon e lojë, do më thonë kyqet, lufton për top, edhe ka impact në gjyne, ka impact apo ndikim ka në portierin. Do më thonë, këto si pas regullës 11, është pozitja shloja apo offside. Mirë, rastit tjetër, Feriza i Prishtinare? Po, rastin tjetër kemi, në kohën reale, shumë shtirë mi pas, që ko sa shpetë shkon topi, mirë po tash, është shumë interesant se kamerat vetëm një këtë pamje kanë tregu, dhe kjo shihet që në dorën e djathtë topi shkon, ja shiko dora shtjeli topin, dhe drejtimi topit ndryshon, shiko topi shkon të lartë, dhe kjo është penalti, do më thonë, në udhëzimin e UEFA-s është lejohet mbrojtja instinktive, mirë po zgjatja dorës, apo që lojtarët bën veten më të madh, nuk lejohet sepse topi u shku në drejtim portës, ka prekje topit me dorë, dora është, nuk është pozitë naturale dhe duhet këtu të gjykohet. A merret parasysh shpejtësia e topit, rreziku për dogoditur në kokë dhe distanca se po më kujtohet para 2-3 javëve kemi pas një rast kur ka prekë shiçore me dorë, e ka pas dorën jo natyrale dhe ka thënë që nuk është penalti. A pse nuk po vlen këtu për këtë rast? Cili rast? Po pës për distancën, do më thonë këto shumë ofër, topi shkon shumë shpejt. Po, s'ka lidhe që shkon shumë shpejt, po këj dorën e ka... A këtu nuk merët për asfysh distanca? Kjo kështu në gollë, kjo top është i pritëshëm, nuk është i pa pritëshëm të letoj, jashtë e qo shytin si shkon, do më thonë, në bazë të argumente ose regullat e lojës,
lejohet instinktivisht të mbrohet, po jo ta ketë dorën kështu të hapur, jashtë qoftë si se të dorën, domethënë topi shkon te lart, domethënë shkon topi jashtë qoftë. Distanca cilësohet 30 cm ose diçka tjetër. Nuk ka distancë shkurt kjo se 5-6 metra ku ti. Lejtari si është që topin kanë i vjen, domethënë është topi pritshëm për të, nuk është topi pa pritshëm që është shumë afër, shiç qoftë distancën. Ka shkon topi. Sipas jush vendimi i gjyqtarit. Vendimi i gjyqtarit apo jo? Ky ka qenë afër i pozicionuar shumë mirë, u dut të gjykoj penalti, ka prit edhe mendimin e varit, edhe vari në kalon që loja të vazhdon dhe kjo o duhet që të gjykohet penalti. Okej, për ndryshe dëshojmë ndeshjet e radhës që të kemi në javën e 28 në kuadër të Superligës së Kosovës futbol. Balkani Liria, Gjilani e pret Fush Kosovën, Fronikeli 74 për balet me Prishtinën, Malisheva me Dugagjinin, Lapi e pret Dritën. Beni, ku bje fokusi? Gjilani Fush Kosova, Lapi Drita. Ndeshje vendimtare për Lapin. Pritjet, finale në këto. Ska, s'moj me parashiku kur gjë, cila do që fiton. I është në objektiva, po sidomos Gjilani Fush Kosova do të jetë luftë. Luftë definitivisht, sepse për mbijetesë është ndeshja shumë më e vështirë se sa për vetë krijuën e tabelës. Për me menaxhu, për me lujt. Edhe çaty kanë çaty dëshmohet kush është lojtar për nimetin, as i lojtar, se futbollista ka shumë, po lojtar ka pak. Prandaj çaty është dallimi. Në çdo ndeshje dëshmojnë kush është. Nga këto përballje do të ndryshoj sërish tabela. Përballja Llapi Drita përsëri mund të më na dhoni ne ndryshim në krejun e tabelës. A do të rezistoj? Ne humbje Llapit eventuale, apo një barazim në dy skuadra dhe fitore e Ballkanit në Lirë, apo bëhet një rirenditje në krejun e tabelës, dhe rrjedhimisht mendoj që është super derbi ndeshja Llapit Drita. Aq më tepër kur luhet në Zahir Bajeziti, kur do të ketë parashihet që të ketë tifoz bukur mirë. Dhe intelektualit. Dhe do të jetë ndeshje 50-50 e pa kalkulushme. Natyrisht që dy skuadrat kanë potencial, por mendoj që në këto ndeshje nuk ka favorit. Është e kalkulush me Llapi Drita Taulant? Në verzionin si po rrjedhin gjërat, është e kalkulushme. Në verzionin e futbollit të lujtun, ose masave që i dasht me i marë, se, si. Për shtypjen ndeshje tila, ose me që është sprinti finali jasaj, në ndeshje tila, federata dhe duhet kishte një bashkëpuni me federatën ndërkombëtare, me që une i qëndroj ati mendimin se dyshimi mi integritetin e garave është më i dëmshëm se sa ku shpallat kampion si vjetë ose në matë, sepse duhet i qëndroj masaj. Qka propozoni? Propozoni ato që bojnë zgjidhe federatat e caktuare. Mora si shembul federatën e futbolit kroat, në momentin që kreu i tabeles është në ngusht dhe kam pas, atëherë të tre refer gjerman kanë gjykuar derbin e... Këtë marim ne? Federata dhe duhet zhvillante në vazhdimësi kontaktet mira për zhvillimin e saj në rëndë parë dhe bashkëpunim me federatat në ndërkomtare të zhvilluar, a le themi... Shepaftësit e gjyqtarë tonë apo diçka tjetër? Kom përshtypjen në momentin që ka shumë skuadra që vën gishtin të gjykimi, po i kemi me fakte javë për javë, atëherë unë nuk gjykoj se një refer mund të mos di ato lloj rregullash që eksperti i juaj i tha në mënyrë shumë qartë. Kur nuk din, atëherë ki pa aftësi profesionale, kur ki pa aftësi profesionale, si e jaftë për të gjyku. Mbi për te i kësaj, kur hapen shumë lafe, atëherë mënyra që edhe federata me mbrojt atë që është gara edhe integriteti saj, ju ofron refer ndërkombëtar të kategorisë të UEFA-s ose FIFA-s që mundën me ardhë. Mundën mësme qenë të italian ose kështu se kanë angazhime, mirë po federata ndërkombëtare që cilësinë e referimit e kanë shumë atë lartë. Na kemi refer që po referojnë ndeshje ndërkombëtare. Kam përshtypjen se... Apo, Gens Nuz, Afat Lëmberisha, po shkojnë jashtë po referojnë... Nuk besoj që një institucion... Një institucion serios dhe kredibil... Kanë shumë refer se na, po fokus... Një institucion i madhë, një federat më madhë sportive gjykon në bazën asaj se hapen lafa a ju. Nëse hapen lafa, hapen kafe. Dhe nuk mujnë me orientu politika në bazë të lafeve të individve të caktumë se a hapën për këndeshje apo nuk hapën për andeshje. Fundja futboli është polemik në gjithë botën dhe ka debatimet jashtë zakonisht në gjithë botën. Unë kam përshtypjen që jo për Llapi Drita, por kemi gjyqtarë për me gjyku edhe finalet më europiane lërë me për këndeshje.
Kështu që për mua do të ishte relevante me thonë ta zgjedhim, për mua do të ishte relevante me thonë ta zgjedhim një treshën më të mirë, të arenës ndërkombëtare për këtë ndeshje, do të ishte krejtësisht e qenë dhe e mirë qenë, sepse kemi potencial të jashtëzakonshëm. Mora për krahasim një shembull që është. A pyesim Petritin, a pyesja tham, a do të më aplikohet që ta mbyllim me ju? A do të më aplikohet në raste të tilla që Federata Kroate merr gjyqtar gjerman? Më më mërmenja që Federata Kroate ka marrë gjyqtar gjerman se ata që u dheqin ligën, do më thonë, kanë kompetenca ma shumë sa ne, se ne endës e kemi formu e klubet nuk e kanë formu që ta u dheqin ligën, si më thonë, Superligën e Kosovës. Kështu që ata në ekzekutivin e vetë kanë i shfaqin dëshirën e vetë që të kenë do një gjyqtar dhe Federata Kroate më siguri thotë, ok, që kemi për shumë Federatën Greke, shumicën e ndeshëve kemi referë ndërkombëtar. Se e udheqin ligën të gjitha skuadrat që garojnë në Superligën Greke, do më thonë, investojnë, bojnë... Raste tila, që do të propoze? Në raste tila, në kemi gjyqtar shumë të mirë që gjykojnë. Oke, je për tonët, ha? Kemi visarin, kemi njuzën, kemi njerëz me stem që jasi, edhe gabim... Vetë që a dojnë me referu, Allah, topje! Vetëm të ne i marim gabimet njerëzore shumë tragike. O shumë interesant se 90 minuta, unë kom lidzua dhe psikolog, nuk ka shansë mës me gabu gjyqtari. Ndo shta aj i mshon bilbilit pipit, pa nuk disha ka vepru se truni nuk raga 90 minuta, nuk mundot me njët koncentrim, su kur na që jemi në punë, edhe na gabojmë, gabon të Hollandi, pun mës tjenë gabimet që lënqme, gabimet tjenë njërzore. Si cilësohet gabimi kur në momentin t'i e ke gjyku, po pastaj ke shikimin e varit, edhe sheh qartë që është gabim, edhe ti që ndronë asaj, që a thu? Po nuk mujmë në talent me parë gjyku me thonë e ka thonë me qëllim ose pa qëllim. Ta e përgjithjen edhe jashtë emisionit, sepse e kemi ka lukun. Kuptoj, po... Talent, falim dirit shumë. Në të si që ishim bashkë. Ben, falim dirit shumë, e ka lukun. Falim dirit shumë, Lunisa. Falim dirit. Falim dirit edhe shikuesve, ka që përson të Emanuel Gzuar Pashkët. Urime Pashkët, për shumë të gjithë besimtore këtë lekë, falim dirit shumë. Gjithë lezërve, motorëve, besimi kështë. Falim dirit shumë, natën e mirë, shemi sot një aftë.